Përshëndetjen zënës të dashër, mirë se po takohemi përsëri në lëndën e historisë për klasën e 7 me mua Afrim Gashi. Sot, gjatë këtij ligjërimi, do të punojmë në një veprimtari praktike. Veprimtaria praktike ka të bëjë me dy njësitë paraprake të zhvilluara, me atë qytetet mesjetare në Kosovë dhe organizimin politiko-administrativ të arbrit në perandorin bizantine gjatë shekujve 11-15. Qytetet mesjetare në Kosovë. Në ligjeratet e kaluara, kur kemi folur për qytetet mesjetare në Kosovë, i kemi theksuar tri prej tyre. Prizrenin, Trepqen dhe Novobërden. Këto kemi paraqitur disa karakteristika për këto tri qytete. Prizreni, i qytet mesjetar që rujti trashëgimin. Në krye të qytetit të Prizrenit qëndronte princi. Qyteti i Prizrenit ishte qytet zejtar dhe tregtar. Dhe kulmin e zhvillimit të vetë, Prizreni e arriti në shekullin 14. Trepqa. Si organizime mesjetare që ishin përafërsisht të njëjta, edhe në kryet të Trepqës qëndronte princi. Afër ti, pra afër Trepqës, gjendet qyteti në Rashan dhe Zveçan, qytetet hira që ishin si qytete fqinje. Qyteti Trepqës kishte pozit të favorshme geografike, dhe qyteti Trepqës ishte qytet zehtar. Këto e bën dallimin qyteti i Trepqës me atë të Prizrenit, sepse, si që thamë, qyteti i Prizrenit ishte zejtar dhe tregtar, ndërkaq ai i Trepqës ishte qytet zehtar, pra i pasur me zeje të ndryshme. Novobërda. Si në krye të gjitha qyteteve tjera mesjetare, edhe në krye të Novobërdës, gjithashtu qëndronte princi. Novobërda ishte qendër e madhe në Ballkan, por edhe në Evropë. Njëjtë si kur qyteti i Trepqës, edhe Novobërda ishte qytet zehtar, pra i pasur me zeje të ndryshme. Dhe nga qyteti mesjetar i Novobërdës, sot kanë mbetur vetëm rënojat. Me këtë emër, për herë të parë, Novobërda përmendet në vitin 1319. Veprimtaria 2 ka të bëjë me njësitë territoriale administrative në kuadër të perandorisë bizantine. Njësitë territoriale administrative në kuadër të perandorisë bizantine, kemi thënë, ishte thema. Territoret arbrore u përfshin në katër thema. Ato ishin: thema e Durrësit, e cila ishte krijuar në shekullin e 9, ku territoret që përfshiheshin në këtë themë ishin Neveri Tivari, Jug Vlora, lindje Lumi Dren. Thema e Nikopojës, gjithashtu ishte formuar në shekullin e 9 dhe përfshinte territore që nga Lumi Vjosa deri në Gjirin e Artës. Thema e Selanikut, që gjithashtu ishte formuar në shekullin e 9 dhe territore shqiptare ose arbrore që i përfshinte ishin territoret e Kosovës dhe të Maqedonisë perëndimore.
thema e fundit, është thema e shkupit, e cila për dallim nga tri thema tjera, kjo është krijuar në vitet e para të shekullit të 19, dhe e cila zotrante territoret që dikur i përkesnin themes së selanikut, pra Kosovën dhe Macedoninë perëndimore. Dhe krejt në fond, kemi thënë se në krye të themave qëndrante stratego. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra, me shpresën se u ndatë të kënaqur, miru takofshim në njësitë e radhës.